Ish-Ministri Mbrojtjes Fatmir Mediu padit Kryeprokuroren Ina Rama dhe kryetarin e grupit hetimor të çështjes së Gërdecit Sokol Stojani për shpërdorim detyre dhe publikim të sekreteve hetimore me qëllim diskriminimin e tij. Verifikimet që po bëhen prej kohësh nga ekspertë të qeverisë dhe pushtetit lokal kanë bërë të mundur zbulimin e 4.000 hektarëve tokë që shtrihen në bregdetin e Skavajës dhe Velipojës. Ato do të vijnë në dispozicion pronarëve. Kryeministri Berisha përsëriti sot nga Kavaja se vota majtas është kthim prapa. Shefi i qeverisë tha se ai po mban premtimet për ngritjen e rrogave e pensioneve, ujin dhe energjinë, si dhe investimet në infrastrukturë. Ministri i jashtëm i Kosovës, Skënder Hyçeni, kërkoi sot në pallatin e Qelqit të OKB-s dhënien fund të mandatit të UNMIK-ut në Kosovë. Ai tha se Prishtina po kërkon mënyra të shumta për përmirësimin e kushteve të jetesës së pakicave, veçanërisht atyre serbe. Efektet e krizës ekonomike po i përjetojnë më së shumti industrialistët e makinave. Kompania indiane Tata Motors nxori në treg makinën Nano me çmimin më të lirë në botë për vetëm $2.000. Mirëmbrëma të nderuar zonja dhe zotrinj, ju uroj mirëseardhje në edicionin qendror të lajmeve në televizionin Kombëtar Klan, cilat janë ngjarjet kryesore të kësaj të hëne. Ish-Ministri i Mbrojtjes Fatmir Mediu ka depozituar një kallëzim penal ndaj prokurores së përgjithshme Ina Rama, por edhe kryetarit të grupit hetimor për çështjen e Gërdecit Sokol Stojani. Sipas avokatëve mbrojtës të zotit Mediu, në një deklaratë bërë për mediat, janë shprehur se akuzat lidhen me faktin se këta dy persona kanë publikuar akte të rëndësishme të dosjes së Gërdecit, por kanë bërë edhe një cënim autoriteti në mënyrë të qëllimshme dhe antiligjore të personit. Jo vetëm njëri prej avokatëve mbrojtës është shprehur se në emisionin Opinion të gazetarit Blendi Fevziu, ku Ish-Ministri i Mbrojtjes ishte përballë 4 gazetarëve, njërit prej tyre, prokurori i çështjes në mënyrë të rregullt i dërgonte të dhënat e fshehta të hetimit. Ndjekim kronikën. Ish-Ministri i Mbrojtjes Fatmir Mediu padit Kryeprokuroren Ina Rama dhe kreun e grupit hetimor të çështjes Gërdeci, Sokol Stojani. Në cilësinë e deputetit, Mediu ka njoftuar përmes avokatit të tij mbrojtës kallëzimin penal për kryeprokurorin dhe varësin e tij Stojani për akuzën e nxjerrjes së akteve dhe të dhënave sekrete të hetimit, si dhe shpërdorim të detyrës. Për të realizuar qëllimin e saj kriminal dhe diskreditimin publik të zotit Fatmir Mediu, si dhe për të krijuar në opinion të pavërteta në publik rreth tragjedisë ndodhur në Gërdec dhe lidhjes së tragjedie me emrin e zotit Mediu, gjatë deklarimit kërkesës për heqje të imunitetit, ka publikuar në mënyrë të qëllimshme dhe të palishme përmbajtjen e akteve procedurale të dosjes hetimore përkatëse. Kallëzimi i ish-ministrit Mediu përfshin dhe prokurorin Sokol Stojani. Nga një i paditur, ministri Mediu kthehet në një paditës, duke deklaruar publikisht se për herë të parë është në gjendje të provojë një akuzë të rëndë edhe për prokurorin që drejtoi hetimet e çështjes Gërdeci. Ne jemi në gjendje të provojmë që nga telefoni celular i Stojanit është referuar pyetje në mos fyerje ndaj zotit Mediu në celularët e gazetarëve të pranishëm në emision. Për sa kohë teksti i përçuar përmban sugjerime për pyetje publike ndaj zotit Mediu, pa i hyrë subjektivisht fyerjeve të mundshme të përmbajtura në to, zoti Mediu ka gjykuar që nëpërmjet realizimit të veprimit të palishëm më sipër, për më tepër në kushtet kur për një vit rresht prokuroria refuzoi të realizojë pyetjen e tij institucionale, prokurori Stojani ka konsumuar elemente të veprës penale shpërdimit të detyrës parashikuar nga 248 e Kodit Penal. Një vit pas tragjedisë së 15 marsit, prokurorët e të pandehur përfshihen në një debat ligjor dhe juridik, nga i cili nuk dihet kush do të dalë i ndëshkuar. Verifikimet që përkryen prej kohësh nga ekspertë të qeverisë, por edhe të pushtetit lokal, kanë arritur në konkluzionin se janë rreth 4.000 hektarë sipërfaqe tokë në bregdetin midis Kavajës dhe Velipojës. Bëhet fjalë për një sipërfaqe pronë-shtetërore në zona turistike, e cila do të shpërndahet pronarëve nëpërmjet skemës së kompensimit ose këta të fundit do të bëhen aksioner në ngritjen e resurseve turistike. Qeveria ka identifikuar një sipërfaqe prej 4.000 hektarësh në bregdet, e cila do të përdoret për kompensimin fizik të pronarëve. Kjo është harta me parcelat që po verifikohet për të futur në skemën e kompensimit. Këshilltari i Kryeministrit për çështjen e pronave, Fatmir Mediu, shpjegon se bëhet fjalë për tokë shtetërore që më së shumti gjendet në bregdetin verior, nga Kavaja në Velipoj. Ngjyra e blertë tregon pikërisht tokën në pronësi të shtetit, e cila do të shkojnë në funksion të pronarëve të vjetër. Sot rezulton që një sasi pasurish rreth 4.000 hektar, që nuk pretendojmë që kjo të ezauroj si thosh procesin e kompensimit fizik.
Po bëhen verifikimet, zyrat e regjistrimit të pasurive, por po bëhen verifikimet përkatëse do fillojnë së shpejti dhe verifikimet përkatëse edhe në vetë agjencinë. Nga një informacion paraprak janë asede që nuk janë subjekt procesit të kthimit. Këshilltari i Kryeministrit zbulon se për herë të parë mendohet të zbatohet një skemë kompensimi alternative, që pritet të kënaqë pronarët e vjetër dhe nga ana tjetër të ndihmojë zhvillimin e turizmit elitar. Pronarët historik do të bëhen aksionerë në këto investime duke përfituar të ardhurat nga qiraja e tokës. Në qoftë se këto asete do të vijë në shfrytëzim për rezorte turistike, në një farë mënyrë pronarët historik të kompensuar në këto terrene do të ishin bashkëaksionerë të këtyre investime, duke siguruar me një plan likuidimi të mirë përcaktuar, duke siguruar kompensimin e tyre në vite. Zonën e Velipojës, bëhet fjalë për në zonën e Shëngjinit, bëhet fjalë për në zonën e Verit të Durrësit, bëhet fjalë edhe për zonën e Kavajës, bëhet fjalë edhe për pjesën e Lezhës të Turbinit. Ku shton se ka me dhjetra kërkesa nga investitorë të huaj, nga Italia deri në Dubai, për ngritjen e rezorteve turistike në Bregdetin shqiptar. Qeveria shqiptare tashmë ka përpiluar një skemë të qartë të ndihmës për 6.000 familje të pastreja, duke i paguar interesat e kredive që banorët do të marrin për të blerë apartamentet që dëshirojnë. Por si do të funksionojë skema? Fillimisht do të jenë bashkia e cila do të përpilojë edhe listën e personave që janë të pastre. Më pas këta do të zgjedhin në treg banesën që preferojnë dhe më pas nëpërmjet një fondi të mirë përcaktuar nga qeveria shqiptare do të bëhet pagimi i interesave për kredit. Qeveria ka gati fondin për të mbuluar interesat e kredisë për strehimin e 800 familjeve. Me të përpiluar lista e përfituesve nga ana e bashkive, qytetarëve nuk ju mbetet gjë tjetër veçse të gjejnë në treg apartamentin dhe të aplikojnë pranë bankës së përzgjedhur për të tërhequr kredin. Doris Andoni, drejtore e politikave të strehimit, thotë se ky është vetëm fillimi i një skeme për blerjen e 6.000 apartamenteve për të pastrehët. Pritet vetëm fillimi, domethënë miratimi i këtyre listave nga ato bashkitë, nga këshillat bashkiak, ku do zbatohet ky projekt. Për të mbuluar interesat e kredisë, buxheti për këtë vit është 126 milion lek. Bashkia e Tiranës ka rreth 250 familje, Bashkia e Durrësit rreth 150, Shkodra 150, Kavaja 50, Vlora 75, Korça 75, Gjirokastra 50 familje. Plus këtyre 800 familjeve do të jenë edhe 6.000 familje të tjera. Përfituesit do të paguajnë vetëm 3% për kredinë e marrë, ndërsa pjesa tjetër do të financohet nga shteti. Kjo skemë pritet të japë një impuls edhe tregut të banesave në vend, në një situatë kur ndërtuesit deklarojnë se kanë me mira apartamente të pashitura. Me një të shtëmbre dy zogj. Domethënë nga njëra anë mbështet familje që kanë nevojë për strehim, nga ana tjetër do të ndikojë në qarkullimin e banesave në treg. Këto banesa pra mund të jenë kontingjent për të blerë nga këto familje, por sigurisht që familja do të synojë që të gjejë një banesë me një çmim sa më të ulët, sepse ne kemi vendosur edhe kufi për nivelin maksimal të çmimit që mund blihet banesa. Kryeministri i vendit Berisha ishte sot në Kavaj, nga ku deklaroi se vota majtas është një kthim prapa për Shqipërinë. Ai ka marrë pjesë në një tubim në kuadër të turit Shqipëria po ndryshon, ku edhe një herë ka folur me banorët për arritje të rëndësishme të qeverisë shqiptare, investime madhore në infrastrukturë, mbajtjen e premtimeve për rritjen e pagave, të pensioneve, për furnizimin me ujë të pishëm, por edhe me energji elektrike. Kryeministri Berisha është ndalur edhe në komunën Synej, ku ka takuar banorët e shtëpive që u shëmbën nga rrëshqitja e tokës dhe ka premtuar ndërtimin e banesave të tyre. Detajet i sill kronika. Kryeministri Berisha u premtoi banorëve të komunës së Synejit në Kavaj, shtëpitë të cilëve u shëmbën si pasojë një rrëshqitje masive të tokës, se qeveria dhe pushteti lokal do të bëjë të pamundurën në sistemimin e tyre sa më parë. Përfundojmë studimin dhe të ndërmarrim një veprim të fuqishëm, sepse këto janë shembull, po e vërteta është që kjo kodër është jo premtuese. Ne kemi mundësi të plot të ndihmojmë çdo familje shqiptare në nevojë. Më herët, shefi i qeverisë zhvilloi një takim në kuadrin e turit Shqipëria po ndryshon, ku inauguroi fillimin e punimeve për rrugën hyrëse të qytetit, me një vlerë prej 110 milion lekësh. Kreu i ekzekutivit ka kujtuar investimet e bëra në qytetin dhe rrethinat e Kavajës, të cilat kapin shifrat e 12 milion eurove. Kryeministri ka kërkuar qeverisë vendore të gjejë truallin e përshtatshëm për të ndërtuar pallatin e sportit, si dhe tregun e qytetit. Një premtim tjetër shumë i rëndësishëm i imi është që ju të keni ujë 24 orë. Rezultati i çtimeve të puseve dëshmon se cilësia e ujit është të shkëlqyer.
Në këto 4 vite, deklaroi Kryeministri, Shqipëria ka ndryshuar dhe në mandatin e dytë të qeverisë së tij do të ketë edhe më shumë ndryshime. Për shkak të krizës financiare dhe ekonomike, vendet tjera po ngrin rrogat e pensionet. Ne jo vetëm që s'do t'i ngrim, por do bëjmë me datën 1 maj rritjen më të madhe të 4 viteve që shkuan. Berisha ka deklaruar se së shpejti akse të rëndësishme, si ai Vlorë-Shkodër, do të bëhet me 4 korsi ndërsa do të përfundojë dhe rruga Arbrit. Do shtrojmë me 4 korsi arterën kryesore të vendit Vlorë-Shkodër. Do përfundojmë Boshtin e Jugut, do përfundojmë rrugën e Arbrit, do përfundojmë rrugën e re Tiranë-Elbasan dhe Qafë-Pllocë-Quks. Nisur nga debatet më të fundit për procesin e pajisjes së kartave të identitetit, Kryeministri Berisha e ka kërkuar të gjithë qytetarëve të Kavajës të aplikojnë dhe të pajisen me to. Gjithashtu Berisha ka ftuar qytetarët e Kavajës të votojnë për të djathtën, pasi e Majta është ndryshim që çon prapa. Majtas është mbrapa. Ora e shqiptarëve është ora e djathtë, është ora e historisë. Ftoj të gjithë qytetarët shqiptarë të marrin letërnjoftimet elektronike. Janë dokumenta me të cilat ju do mund të udhëtonin të 4 anë të Europës si qytetar të saj. Kreu i Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe bashkëshortja e tij kanë aplikuar për kartat e identitetit në njësinë e tyre bashkiake në kryeqytet. Kreu i Lëvizjes Socialiste për Integrim u ka bërë thirrje qytetarëve të marrin pjesë edhe ata në këtë proces të rëndësishëm, i cili garanton të drejtën kushtetuese për të votuar, por edhe zgjedhje të lira e të ndershme. Kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim ishte pranë njësisë bashkiake numër 7, ku aplikoi për pajisjen me letër njoftim. I shoqëruar nga bashkëshortja e tij, Meta shfrytëzoi rastin për të bërë thirrje qytetarëve që të aplikojnë edhe ata, pasi sipas tij ky proces është i rëndësishëm për të zhvilluar zgjedhje të lira dhe të ndershme. Dua të bëj mesazh të gjithë qytetarëve dhe gjithë qytetarët të këtij vendi që të aplikojnë për karta e identitetit, pasi ky është një proces shumë i rëndësishëm, jo vetëm për të garantuar të drejtën e tyre kushtetuese, është edhe kontribut që çdo qytetar realizon për të patur të gjitha shërbimet që ai kërkon nga shteti i tij, është edhe një detyrim edhe në kuadër të procesit të integrimit evropian të vendit tonë. Gjithashtu Meta i kërkoi edhe një herë qeverisë të subvencionojë në maksimumin e mundshëm familjet me të ardhurat të vogla, të cilat e kanë të pamundur për ballimin e kostos së letërnjoftimeve. Ndërkohë, kryetari i Partisë Socialiste Ina Rama edhe një herë ka përsëritur deklaratat e tij se procesi zgjedhor i 28 qershorit është seriozisht i rrezikuar pasi qeveria po dështon në procesin e pajisjes së qytetarëve shqiptar me kartat e identitetit dhe nuk po merr parasysh propozimet e kësaj force politike për mbarvajtjen e procesit në fjalë. Por Rama nuk e ka pranuar as ftesën e Berishës për të aplikuar në të njëjtën kohë për të pajisur me kartë identiteti. Kryetari i Partisë Socialiste Ina Rama nuk pranoi ftesën që një ditë më parë Kryeministri i bëri për të aplikuar së bashku për kartat e identitetit, por e akuzoi atë se më 28 qershor nuk mund të grabit votat e shqiptarëve, duke lënë pa karta të varfrit që janë mbështetës të opozitës. Sot, unë i them Sali Berishës të dëgjoj, sa nuk është vonë dhe të veproj sa jemi ende në kohë për të shpëtuar zgjedhjet, duke u dhënë kartat e identitetit falas të gjithë zgjedhësve që nuk kanë pasaport dhe t'i lërë shakat banale, duke më ftuar mua të shkoj të marr bashkë me të kartën për të sensibilizuar njerëzit, sepse në kodin zgjedhor e kemi përcaktuar si prioritet pajisjen me kartë të zgjedhësve pa pasaport. Gjatë një dalit të posaçme për shtyp, kreu i PS-s tha gjithashtu se duke folur për 22 marsin e vitit 92, ditën kur ky popull i dha Sali Berishës një mbështetje të jashtëzakonshme për ta udhëhequr në rrugën e dritës dhe diturisë. Udhëheqësi i koalicionit të Gërdecit na kujtoi dje edhe një herë se u bën 17 vjet rradh që ky njeri shan e shpiv sa herë del në ekran, gënjen e tallet sa herë flet për punën e tij. Thot atë që nuk bën dhe bën, atë që nuk thot, sa herë që i jepet mundësia qeverisë. Të gjithë me radhë deklaratat nga disa krerë të forcave kryesore politike në vend, por cilat janë të tjera zhvillime që kanë shënjuar ditën e sotme. Të përmbledhura, ju ftoj të ndiqni në vijim. Kryetarit Partisë Socialiste ka lindur dhe një sindrom i ri, ajo e frikës së letërnjoftimeve të reja elektronika. Thirrjes së kryeministit të vendit drejtuar dje atit për të shkuar në zyrat e tyre për kacje të gjendjeve civile dhe për të bërë aplikimin për letërnjoftimet e reja, për të dhënë shembullin e tyre dhe për të bërë thirrje qytetarëve shqiptar për të marrë këto dokumenta si dëshmi të përgjegjësisë së tyre qytetare
dhe vullnetit të tyre për të patur dokument identifikimi, dokumentin më modern në Europë dhe si kusht kryesor për liberalizimin e vizave, thirrjes së kryeministrit shqiptar për të dhënë shembullin e tyre personal, zoti Rama tregoi sot se nuk ka ndërmend të përgjigjet dhe kjo vjen për shkak të fobisë së tij, jo vetëm ndaj kartave elektronike, por dhe ndaj votave të 28 qershorit që do ta shndrojnë zotin Rama vetëse në kryetarin e dështuar të partisë dështuar të bashkisë. Dje Edi Rama hoqi maskën dhe u tha shqiptarëve se unë jam zotëria 15%. Ai zgjodhi ditën e festës zyrtare në kundërshtim me të gjitha ligjet e vendit për të mbledhur KRT-n e tij dhe për të dhënë 30 leje ndërtimi me të cilat ai përfiton në varësi të vendit ndërtimit nga 100.000 euro deri në 2 katë ndërtimi. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike dënon këtë akt amoral të paligjshëm si një mega korrupsion të zotit Rama, si dhe informon ndërtuesit të cilët kanë marrë këto leje se praktika e ditës festës nuk do të pranohet nga kjo shumicë qeverise, prandaj t'i kërkojnë zotit Rama t'i kthejnë mbrapa shkaparin dhe rishfetin që ju kanë dhënë ditën e djeshme. Zëdhënësi i koalicionit Gërdecit dhe ministri i oborit familjes kryeministrore nuk ka rrinë ta kuptojë se Bashkia e Tiranës punon dhe në ditë feste. Ndërkohë që padroni i tij Sali Berisha vetëm shan dhe shpif. Detyra jonë është punojmë dhe të shërbejmë qytetarëve, ndërkohë që e vetmja gjë që zëdhënësat e koalicionit Gërdecit din të bëjnë është të lexojnë ato çka u dikton padroni i tyre Sali Berisha. Për të mbetur tek politika, kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta nga kryeqendra e Veriut nga Shkodra ka deklaruar se forca e tij politike nuk ka ndërmend të bëjë koalicion me Partinë Demokratike pas zgjedhjeve të përgjithshme parlamentare të 28 qershorit. Ai ka theksuar se në rast se LSI nuk fiton e vetme, atëherë do të bashkëqeverisë me Partinë Socialiste, por ndërkohë është treguar i kujdesshëm të theksoj se do të njohë gabimet e udhëheqjes Partisë Socialiste të paktën vitin e fundit. Kush nga Lëvizja Socialiste për Integrim ka thënë se do të ketë mundësi për të qeverisur bashkë me Berishën apo Partinë Demokratike në të ardhmen. Askush. Në rast se koalicioni nuk fiton i vetëm, i shikon mundësit e bashkëqeverisjes me Partinë Socialiste, nuk sjell ndonjë gjë të re. Sepse ne gjithnjë, në të gjitha qëndrimet që kemi mbajtur në të kaluar, kemi bërë i dallim të qartë midis faktit që ne e shohim Partinë Socialiste dhe socialistët përgjithësi si aleat potencial dhe të natyrshëm gjithmonë, dhe faktit që lidershipi i tyre ka kryer veprime të cilat nuk i kanë shërbyer interesave të opozitarizmit të Shqipëri, apo të mbrojtjes të demokracisë në Shqipëri, apo të mbrojtjes kushtetutës që ka votuar populli shqiptar, apo të pavarësisë së sistemit gjyqësor që është cënuar rënd në Shqipëri e kështu me radhë. Është një periudhë deklaratash politike, jemi në prag të fushatës elektorale për zgjedhjet e përgjithshme parlamentare, andaj dhe në emisionin Opinion të gazetarit Blendi Fevziu ka nisur një seri e re me titull Kush fiton? Në këtë mbrëmje do të jenë sërish përballë dy përfaqësues të Partisë Demokratike dhe asaj Socialiste. Nga majoranca e ftuar sonte në emisionin e Blendi Fevziut është ministri i Brendshëm Bujar Nishani, ndërsa nga Partia Socialiste deputeti Fatmir Xhafa. Debati mes tyre pritet fokusohet kryesisht tek procesi i kartave të identitetit, por edhe çështje të tjera të politikës së ditës. Formati i emisionit ka në përbërje të vet edhe komunikimin me teleshikuesit, të cilët mund të dërgojnë pyetjet e tyre nëpërmjet SMS-ve. Politika dhe qytetarët në Maqedoni ja dolën që në zgjedhjet e së dielës të përmirësojnë imazhin e keq të zgjedhjeve të kaluara. E pra, përfaqësuesit e Odirit kanë deklaruar se zgjedhjet janë zhvilluar sipas standardeve ndërkombëtare, ndërkohë që kreuri i shtetit do të zgjidhet në balotazhin e 5 prillit. Ndjekim një përmbledhje të vlerësimeve që ka patur për procesin zgjedhor në Maqedoni. Maqedonia me sa duket ka kaluar provimin. Misioni vëzhgues i OSBE Odiri doli me vlerësimin se raundi i parë i zgjedhjeve vendore dhe presidenciale i ka përmbushur shumicën e standardeve ndërkombëtare. Votimet nuk u shoqëruan me incidente, të cilat i lanë në hije zgjedhjet parlamentare të vitit të shkuar. Megjithatë, organizata vlerëson se ka patur disa parregullsi procedurale dhe se procesi i numërimit të votave është vlerësuar si pak pozitiv. Sidoqoftë, përfaqësues të shumta asamblesë parlamentare të OSBE-s u deklaruan të kënaqur me faktin se Maqedonia
ka bërë disa hapa përpara në rrugën drejt demokracisë. Edhe krahas disa çështjeve të cilat lanë hapësirë për shqetësim, raundi i parë zgjedhor paraqet hap të rëndësishëm përpara. Me vëmendje do ta ndjekim procesin në raundin e dytë të zgjedhjeve. Me pothuaj të gjitha votat e numëruara, konfirmohet tashmë se përsa i përket zgjedhjeve presidenciale, në raundin e dytë më 5 prill do të përballen kandidati VMRO DPMNE Georgi Ivanov dhe ai i Lidhjes Social-Demokrate Lubomir Ferçovski. Ovje rezultati që ne pomenam se përveç Në bazë të 95% të rezultateve të përpunuara në raundin e dytë do të garojnë kandidatët presidencial Georgi Ivanov, i cili ka fituar 35% të votave në rrethin e parë, dhe Lubomir Ferçovski, i cili ka fituar 20% të votave. Për Ivanov, 49 vjeçar, kjo është përpjekja e parë për të futur në politikë dhe minjëherë pas shpalljes së rezultateve, ai u zotua se do të bashkëpunojë ngushtë me qeverinë për sjelljen e Maqedonisë më pranë Bashkimit Evropian dhe NATO-s. Nga votat e numëruara në 32 komuna me shumicë shqiptare, derisa në 4 prej tyre kanë fituar kandidatët e Partisë Bashkimit Demokratik për Integrim, pjesë e koalicionit qeverisës. Megjithatë, në komunat më të mëdha të banuara me shqiptarë si Tetov, Struk dhe Gostivar, fituesi do të caktohet në raundin e dytë. Në komunën e Tetovës, betejë kryesore në balotazh do zhvillohet mes kandidatit të BDI-s dhe atij të PD-s. Në rrugët e Shkupit, ndërkaq rezultatet duket se nuk kishin shumë rëndësi. Maqedonasit e dinë tashmë se ky vend i vogël ka shumë sprova të tjera në sytë e botës. Zgjedhjet shkuan më së miri, tha një Maqedonas, ishin të ndershme dhe demokratike. Duhet të jemi krenar, të shohim çfarë do të ndodhë në raundin e dytë. Do të vijmë me informacionet nga rajoni. Këshilli i Sigurimit i Organizatës së Kombeve të Bashkuara diskuton sot një raport të sekretarit përgjithshëm Ban Ki-moon. Në raport thuhet se prania e misionit OKB-s në Kosovë po shihet nga shqiptarët si pengesë për funksionimin e shtetit, ndërsa rezolutën 1244 e konsiderojnë të parëndësishme dhe jo detyruese. Shefi OKB-s thot se procesi i rikonfigurimit të UNMIK-ut është intensifikuar dhe se do të përfundojë në muajin qershor. Por raporti sqaron se OKB-ja do të ruajë një prani të vogël në terren, sidomos në Mitrovic, me qëllim që të raportojë rreth çështjeve që kanë të bëjnë me pakicat. Po ashtu, në raport theksohet se përpjekjet për fillimin e bisedimeve mes Prishtinës e Beogradit për planin 6 pikësh kanë qenë të pasuksesshme. Në seancën e sotme në Këshillin e Sigurimit, Kosovën do ta përfaqësojë ministri i jashtëm Skënder Hyjseni, ndërsa Serbinë presidenti Boris Tadić. Ministri Hyjseni ka thënë se në New York do të kërkojë përfundimin sa më shpejt të misionit OKB-s në Kosovë, me qëllim që t'i krijojë mundësi misionit evropian EULEX që të jetë plotësisht funksional. Ndërkohë, autoritetet kosovare sot kanë penguar hyrje në vend të një autoriteti dhe delegacionit të lartë serb të kryesuar nga kryetari i Bashkisë së Beogradit Dragan Dilas. Arsyeja e pengimit të hyrjes së delegacionit për të biseduar me serbët në zonën e Kamenicës ka qenë një pasaktësi në dokumentacion. Policia e Kosovës ndaloi të hënën një delegacion të Serbisë që të hynte në vend. 2 automjete të këtij delegacioni u ndaluan në pikën kufitare mes Kosovës dhe Serbisë, në portën 5 tek vendi i quajtur Dheu i Bardh, në rajonin e Kamenicës. Delegacioni serb kryesohet nga kryebashkiaku i Beogradit Dragan Dilas dhe Mlađan Đorđević, këshilltar i presidentit të Serbisë Boris Tadić. Sipas zëdhënësit të policisë së Kosovës Arber Beka, ky delegacion është refuzuar të hyjë në këtë territor, sepse nuk ka respektuar procedurat shtetërore për vizita zyrtare në Republikën e Kosovës. Ata nuk kanë preferuar të paraqesin pasaportat, por vetëm letërnjoftimet, tha Beka. Ky konsiderohet provokimi i radhës i Beogradit, me gjithë paralajmërimet e autoriteteve të Republikës së Kosovës për moslejimin e vizitave të zyrtarëve serb, këta të fundit duket se nuk heqin dorë. Në mënyrë të qartë, kjo vizitë sotme kishte të bënte me seancën që u zhvillua sot në Këshillin e Sigurimit të OKB-s për situatën në Kosovë. Ndërkohë, ministri spanjoll i Mbrojtjes ishte sot në Prishtinë, nga ku deklaroi edhe kërkoi tërheqjen e trupave ushtarake nga Kosova, pasi Spanja ende nuk e ka njohur pavarësinë e shtetit më të ri në Europë. Spanja do të tërheqë trupat e saj nga Kosova në Vjeshtë. Vendimi është zyrtarizuar tashmë dhe u është komunikuar edhe ushtarëve spanjoll nga vetë ministrja e Mbrojtjes, Carmi Chasson, gjatë një vizite në Kosovë. Në një intervistë për media, Chasson tha se Spanja do të tërhiqet gradualisht në koordinim me aleatët, por vendimi është absolutisht përfundimtar. Las tropas españolas no van
Trupat spanjolle nuk do të marrin pjesë në asnjë operacion sepse ne nuk e kemi njohur pavarësinë e Kosovës të ajo. Sipas ministre spanjolle, Kosova tani po i konsolidon institucionet e saj dhe nuk ka nevojë për paqëruajtës, për operacionet e pas luftës apo mbrojtjen e refugjatëve. Arsyet që e quan Spanjën në Kosovë 10 vite më parë kanë përfunduar, theksoi ajo. Shason ka mohuar se në qeverinë socialiste të Spanjës ka dallime lidhur me vendimin për tërheqjen nga Kosova. Spanja aktualisht ka mbi 600 trupa të mobilizuar në vend që nga viti 1999. Vendimi i Madridit ka hasur në kritika të shumta nga sekretari i përgjithshëm i NATO-s, Abdel Shefer. Madridi është një nga të 5 anëtarët e Bashkimit Evropian si Çipro, Greqia, Slovakia dhe Rumania, që nuk e ka njohur pavarësinë e Kosovës. Kryeministri i vendit Berisha ka deklaruar se Shqipëria shumë shpejt do të aplikojë për të fituar statusin e vendit kandidat në familjen europiane. Duke u shprehur i vetëdijshëm se rruga është e gjatë, shefi i qeverisë nënvizoi se angazhimi i qeverisë në reforma për të qenë së shpejti pjesë e familjes europiane do të jetë serioz dhe maksimal. Kryeministri në një ekspoze në takimin rajonal të përfaqësuesve të PNUD-it deklaroi se shpërblimi për reformat e suksesshme të Shqipërisë erdhi me antarësimin e Aleancën Veriatlantike. Duke shprehur mirënjohje për pranimin në NATO, Berisha nënvizoi se PNUD-i ka luajtur një rol të rëndësishëm në asistimin dhe ndihmën e dhënë, duke e zgjedhur Shqipërinë si vend pilot për projektet e tij në rajon. Berisha tha se kjo është mjaft e rëndësishme në rrugën e vendit tonë drejt familjes europiane. Ai u ndal në projekte të cilat e bën Shqipërinë të ketë një pamje ndryshe: interneti në shkolla, brain gain, lufta kundër informalitetit me regjistrimet elektronike të bizneseve dhe sistemin elektronik të taksave, luftën kundër korrupsionit, kundër krimit organizuar, leximin e procedurave për investitorët e huaj dhe projektet për zhvillimin e turizmit. Kryetarja e Kuvendit zonja Josefina Topalli ka qenë iniciatore e një marshimi me moton Unë në NATO, me pjesëmarrjen e nxënësve të shkollave të kryeqytetit për të festuar në këtë mënyrë edhe zyrtarizimin e antarësimit të Shqipërisë me të drejta të plota në familjen atlantike. Një maraton me moton Unë në NATO në bulevardin Dëshmorët e Kombit ka qenë forma në të cilën kryetaria e Kuvendit ka festuar me fëmijë të shkollave të kryeqytetit në prag të antarësimit të Shqipërisë në NATO. Kryetaria Josefina Topalli tha se pranimi i Shqipërisë në NATO është realizimi i maratonës së të gjithë shqiptarëve të cilët tani jetutje do të jenë më të sigurt. Kjo maraton që ju sot bët me sloganin Unë në NATO, fakt është maratona që shqiptarët gjatë këtyre viteve kanë realizuar dhe kanë dalë në kampion. Ajo kupa që ju mort, në fakt, është kupa që prindrit tuaj marrin me 4 prill 2009 në Strasburg Kel, kur Shqipëria bëhet antare me drejta të plota. Pas një marshimi të gjithë bashk, kryetaria Topalli me fëmijët pjesëmarrës në maraton e kanë përfunduar këtë aktivitet festiv, duke vizituar mjediset e Kuvendit të Shqipërisë. Duke pranuar Shqipërinë në Aleancën Veriatlantike, tashmë do të kemi më shumë NATO në rajonin ballkanik. Kjo është deklarata e ministrit portugez të Mbrojtjes, Nuno Severano Teixeira, gjatë një takimi që pati me ministrin shqiptar të Mbrojtjes, Gasmen Toketa, në Lisbonë. Krahas kësaj, ministri i Mbrojtjes portugeze përgëzoi homologun shqiptar për arritjet e Shqipërisë, e cila në këto vite është kthyer një faktor shumë i rëndësishëm strategjik stabiliteti dhe sigurie në Ballkan. Ndërkaq, ministri shqiptar i Mbrojtjes Oketa falenderoi Lisbonën zyrtare për mbështetjen e dhënë për ratifikimin e protokollit të antarësimit të Shqipërisë në NATO. Oketa theksoi se vetëm në disa ditë Shqipëria do të përjetojë një moment historik duke ulur në vendin e antarit me të drejta të plota në aleancë, gjë që do të shënojë jo fundin, por vijimin e një procesi të gjatë i cili kërkon angazhime të dimensioneve të reja. Kombëtarja shqiptare po vijon në Durrës periudhën përgatitore për ndeshjen me Hungarinë, e cila zhvillohet në kuadër të eliminatoreve të kampionatit botëror të futbollit Afrike e Jugut 2010. Trajneri holandez Harian nuk ka thirrur në ekip sulmuesin Erion Bogdani, megjithatë kuqezinjt janë optimistë dhe shpresojnë fitoren sepse ajo do të përmirësonte edhe pozitat në renditje në grup. Ndeshja me Hungarinë të shtunën ka grumbulluar kuqezinjt në Durrës. Trajneri Han ka patur në stërvitjen e paradites të hënën thuajse të gjithë grupin, i cili pritet të plotësohet të martën me dallkun dhe currin. Takimi me përfaqësuesen hungareze është shumë i rëndësishëm për të marrë pikë
Pasi ndeshjet e tjera në fushën tonë, i kemi me kundërshtar si Danimarka kryesuese dhe Portugalia, ku qezin nga ana tjetër duhet të zgjidhin një problem të madh. Duhet që sulmuesit të nisin të shënojnë sërish. Në ndeshjet e fundit neve kemi pasur probleme në këtë aspekt, rastet kanë qenë, por mendimi im është që neve duhet jemi çik më të dashuruar për të shënuar gol, siç mund të them, domethënë sidomos sulmuesi duhet të jetë më me atë inatin që do futet në fushë dhe duhet të realizojë domethënë patjetër një gol. Shpresoj që këtë herë të ndodhi ndryshe. Arihan në sulm ka thirrur 4 lojtarë, Salin, Berishën, Sukajn dhe Memellin. Skila ka shprehur keqardhjen për mungesën e Bogdanit, ndërsa i ka mëshuar sërish ides që ekipi nuk duhet të bëjë të njëjtat gabime si me Maltën, por të jetë më i përqendruar. Një rezultat i mirë me Hungarinë sipas mesfushorit të Kotbusit do të kthente besimin te tifozët. Rivali ynë i radhës ka grumbulluar 7 pikë pas 4 takimeve dhe renditet në vendin e dytë. Shqipëria e ka humbur ndeshjen e parë me Hungarinë me rezultatin 2-0. Ky në vijim mund të konsiderohet një lajm vërtet i mirë në kohë krize. Giganti indian i makinave Tata Motors ka prezantuar Nanon, makina më e re dhe më e lirë në botë. Kompania Tata thotë se Nano ka një vlerë prej $2.000. Ajo ka 4 dyer dhe ka një gjerësi për rreth 1.5 metrash. Kompania beson se kjo makinë e re do të nxjisë një revolucion të vërtet në industrinë e automjeteve. Nano do mundsoj kështu të gjithë njerëzve të blejnë lirë një makinë. Duke patur parasysh vështirësitë financiare, çmimi i kësaj makine është i përballueshëm nga të gjithë. Makina Nano është shenja më e qartë se automjetet super të lira do të bëhen pjesë e së ardhmes sonë. E me këtë prurje të re të indianëve që vazhdimisht sjellin risi jo vetëm në tregun e automjeteve, do ta mbyllim edicionin qendror të lajmeve në Klan, ku jeni njohur me ngjarjet kryesore të kësaj të hënë nga vendi e nga bota, e së gjithnjë keni një alternativë tjetër tashmë për të qenë në kontakt me informacionet në korale, duke klikuar në faqen tonë të internetit në tvklan.tv, ku mund të ndiqni 24 orë live online edhe programacionin e ngjeshur të televizionit tonë, i cili do të vijë pas pak me lojën kutia ju pritën Keldemi. Mos mungoni tek zona ndaluar me Andi Bushatin dhe pyetjes kush fiton emisionin Opinion, sot do të përgjigjen përballë njëri tjetrit, profesuesi i Partisë Demokratike Bujar Nishani dhe i Partisë Socialiste Fatmir Xhafa. Shikim të këndshëm, bashkë mirupafshim. Të martën, ora 22 në Opinion. Debati, a ka të rinë Shqipëria? Opinion, mundësohet nga Vodafone. Është moment të ytë. Është Vodafone. I'm sitting here and I don't feel okay. I don't feel well today. I wanna be out, I wanna fight. Into the lonely night, I wanna ooh tonight. In the night I wanna find a little girl, and change her world. Then I take her to the beach, drink her something, for example, lasty with peach. I wanna ooh tonight. Programet me kontrat Vodafone